Erdhi dita e parë e punës, Gjaku tha, unë jam ke pishina, nuk marr urdhra prej teje, s'duhet punu. Dhe, po. Dhe i tha, si t'ja bëjmë tashi? Si t'ja bëjmë se ajo s'po përgjigjet? Po sikur të dërgoj dikë tjetër që të ndihmoj Sonin, që i thash, jo, nuk funksionon kështu. Këto nuk mbyllen duke dërgu njerëz me ndihmu njerëz, por duke detyru njerëzit me punu. Po. S'e bëm dot. Okej. Këtu fillon dhe mbaron historia. Mas asaj plasi tjetri, tha, unë s'laj pjata. Po normal, se në rast se nuk ndëshkohet edhe zëvendësohet njëri, pse ta bëj unë kur ka, është në dispozicion direkte tip stopi tjetri? Tjetri tha unë s'bëj pjata, ai tjetri, ku di unë se ç'ishte i tjetri, jam i vrarë, tha ai tjetri. Po, ai njëri kishte temperaturë, tjetri ishte i vrarë. E fillon reaksioni zinxhir, se po e le plagën, fillon dhe mahiset ajo vëse. Edhe e mbyll me switche. Po bëj një switch tu, i switch atje, aty i çorienton më keq njerëzit, s'din, s'din njerëzit çfarë pune kanë. Nuk është se mund të zgjohem dhe mos di çfarë bëj, se ditën e llogaris mbas detyrave dhe funksioneve që kam brenda në shtëpi. Nuk, jo, nuk funksionon kështu. Nuk funksionon kështu, jo. E ne, mos shko te stallet, se marre ke punë. Tallë se? Jo, nuk tallë ma e ne, nuk tallë, maru mirë, aty i kry, aty i maru. Të shti, n'dash me e kuptu, kuptoje, n'dash mos me e kuptu, se të banë komod, mos e kuptu. Jo, se e pe ti nga këtu, apo marun? E pa shumë nga këtu. Stallat nadi i kam ba 100.000 herë. Nuk mi më se është ideja dhe se kjo ma pyet mu tash. No. Soni për shembull tani po ikën. Edhe unë tani po iki. Tash se ço do mirën 5 mjesë do vazhdo jo, po punën. Jo, jo. Apo kanë ardhur delet, kanë ardhur. Jo, gongu, asun as ti se dim se se kena ndih asun as ti. A janë delet me orar, se cila, edhe lopët me orar. Është punë, po ta them me shumë. Punë njeriu, burr, çfarë do bën? Jo, është punë kafshe. Është punë kafshe. Ha, çka ka lopa? Njëri, vjen po gongu. Po të ngjë. Vjen shumë qëtë. Vjen gongu, sa e ti si ki pa hiç atje pranë. Vjen gongu, 10 minuta maksimumi i kafe, sa çohesh e veshesh, edhe fill të kafsht, gjaja e parë. Pa, e shkon për që jam çu, Okej. 10 minuta. Po na më nuk ka ideja, je çu vonë, a kupton? Po se ngjoj më, që bëj? Hajde më shpejt, ngjoj që kësë kërë fermer. I, u, i, u. Hajde, hajde. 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 Hajde shkojmë ani. Ec. Jepi. Jepi. Hajde. Hajde. I, o, i, o. Hajde. Hajde. Do të bëj Viking shumë shpejt i lirë. Aj, kena na në dy. As mos ju afro ponit, rroj aty. A, kallzom ku është. A, ja, tani po e shof lopën e bardhë. Kishe pa vërtet, vërtet? Për zotin, s'më kishte ra sy me pa. Ik mor ti. Mua s'më hyn sy fare, më duken shumë të lehta. Më duken si një dekafeinato. Po për sa ta rregullojnë atë. Zevzek. O Zevzek. Hajde. Up, oh! Boll me këto të kafshume ti. Si si i ke bo këto? Romira, ke maru? Po. Dhe se sa po pata një diskutim kështu të vogël me Henrin, të i thonë që e ke i kot i thonë, se të pashëm prej këtu. Mos shko. Nga që s'erdhi. Po mirë, se vjen mas dite, s'ka. Po, ma po, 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 është, po vija, po, ke maru, më thonë, jo, shpejt. Kryva, kryva. A që kem bëjmë ushtrime me Mozën? A e qofi Moza si hyp në skenë? T'ja hypi herë Mozës në skenë? Sa i shkon hienës ky kali i Trojës? Qoftë se ju jeni kërr, ma unë jam hienë. E di sa foto e bukur është kur zbret ti nga ai livadhi me këtë është që e bukur shumë. Jo, jo këtu, jo këtu. Jo, Hajde, hajde bëjmë një foto treshe. Hajde bëjmë një foto ta kemi këtu. Hajde, dili ande. Nga ti dal këtire, këtu, këtu. Kjo është i lajthit. Hajde këtu. E bëjmë atje. Ha? Bukur, ha? Nice. Ta bëjmë që tri galic, kështu me Jo, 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 faleminderit shumë. Shpik naj skenar tjetër, mos kopjo fjalët e mia. Apo hien për hien. E. E torturova atë të shkretin. Po bëjmë këto ushtrime. Qyrë me sy e së për ty. Ah. Erdhi xhelozi. Erdhi. Hajde, hajde, se s'ta marrë, se jotja. Na fare ky. Po të erdhi. Po aproponin shumë po se lëvizin objekte. Po të erdhi e keqja vjen nga Paridi, jo nga mu. Hajde, mos bërtit si Menelau nga përtej nga përtej detit andej. Hajde. Melelau, Melelau, valla. Menelau. Shife veten, shife veten, poni. Sa i bukur je. Mustang fare je. A, më Fordi që na bone me këtë Mustang këtu. O, këto ush... Albanian Motor Company. Albanian Motor Company. E gjeni këtë. Po jo këtë që është me kalë, se këtë do ta marr unë. Ah, bravo. Pa pa ça hienash jemi ne, pa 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 pa. Me i pi n'kup. Hmm? Me i pi n'kup. Shif me sy e qaj me zemër. Që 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 tash ja ka t'i hik ato. Ja, Roni, ja. Të kam shokën e ty, o shoku jem më i miri. Fermer! Është momenti të zgjidhni kryefermerin e ri, pasi mandati i Indrit në drejtimin dhe menaxhimin e punëve në fermë ka përfunduar. Agai ju fton të diskutoni dhe të bini dakord për fermerin që do të drejtojnë punët në fermë. Ky fermer i zgjedhur do të nisë menjëherë nga ndarja e punëve dhe detyrave për gjithsecilin. Kaq. Pra. Unë jam shtet në vete. Kush janë kandidatët? S'kam, kam Kandidatët? Pa e zgjat fare. Kush janë kandidatët? Okej. Gini, edhe Gini je kandidat? Ne jena shtet në vete. Unë për vete. Atëherë, kush voton Sonin, çojnë dorën? Soni. Soni? Soni. Okej. Soni? Sa u bë? Liri? 1, 2, 3, 4. Edhe Klevisa. 5. Ngrihet Klevisa shumë. 5. 6. Kush e gjashtë? Klevisa më duhet? Po. Klevisa, çove dorën. Që që e ma mirë kështu? 1, Ja se po i çoj të dyja. 3, 4, Për Sonin. 5. Më dalin 5. 6. 6 i edhe ti, që i kandidum voton për Sonin. Okej, 6. Abstenon, Okej. abstenon. Për Ginin? Okej, Tash kanë Gini. pra, Fiton Soni. fiton Soni. Urime. Çfarë? E kishë bërë me shaka që dje. Prit. Soni. Soni. Kujton me tre, se kena me nda punë. Hajde edhe një edhe një për kamerë. Ej, hajde, Indi hajde edhe një bëjmë për tamam, kamerë. hajde Edhe bëjmë një për tamam kamerë. tani. Kush voton për E, kush hajde voton bëjmë për tamam Sonin? tani se pastaj për kamera duket Hajde keq. bëjmë edhe Hajde të bëjmë shaka për Sonin. Okej. Edhe një për kamerë. Atëherë edhe herë, kush voton për Sonin, çojnë dorën. Stroc. Unë traumë, se che non siete altri. Okej. Po prisi vetëm një sekondë sa të marr atë të... Prit pasi isha të thënë edhe herë Soni zgjidhet si kryefermere e re. Soni zgjidhet si kryefermere e re. Urime! Sa i përket Dhe sa kemi deleve gjetë dhe ne. dhive, Sa kena gjetë ne. Po. në stalla, do jetë Blerina me mua. Edhe do bësh edhe dhomat tek shtëpia. Dakor. Visi, kush visi? Serat edhe pulat, të lutem. Çudi. Si? Iliri vazhdoj me ponin dhe gomarin, plus ujitjen që do jenë në arat, komplet. Uh, Romiri do ketë lopët Me kë jam? dhe kositjen bashkë me Sara. Okej. Sara, Lop që jam. Jo, s'jam lop, jam dhipër. Sara ke lopët, do bësh edhe make-up roomin. Do më thënë edhe pjesën e xhamave. Do të furnizoj me Xhama, S Cosmetics. pasyra. Indri në living, Po, pjesën e living, super. edhe ato tavolinën, ishullin, ato të gat... Do më thënë, edhe Po. pjesën e ku ham neve dhe të Po, po, gat- mundem me bë. Aty. Po, po, po. Ndërs, ë, pas dite bën do të ujitjen ti? Po, më ndaj në kam, nga. A? Po. Besoj që po. Mund të diçka Po, me është pa. ai- Si rregull unë s'mundem më ndaj shumë kam, po do mundohem. Nëse shoh që s'mundem, të më bëjnë switch. Jo, do e, do e përcaktojmë që sot, po prit ta... Atëherë atë ma lën A pak mund ta në- bëj Sorgini mbas dite në ku pauzë. është Sorgini? Mund ta bësh ti? Para dite që? Ë, pjatat. Po mas dite, edhe pjatat ka i çunë. Jo, jo, mbas dite është Klevisa te pjatat. Po pastaj? Do më mas dike Me ujitje. Ujitje? Ujitje. Ku? Ta mësoj unë. Ja ara në mbrapa. Okej. Te pjesa Ndaje mirë, ara, i herë drek, i herë dark të enët, se besoj e para ditja s'është ne. Po pra, dreka e i fshi. Po deri në drek, domethënë Deri në deri drek, po, deri në mas drek. dreke. Pastaj ka Klevisa. Pastaj darka. Ë, Drekën e ta bëjnë të dy. e kuptove Klevisa ti ke Pjesën e pjatat. bën njëri, Pjesën e darkën. pjatave. Buja. Atëherë, Bujari, Bujaka çka ka Bujari? do jetë ë, tek Bujari pa gomari punë. para dite bashkë me ty, A, apo e do mbas dite? shtes. Zhaku me Henrin, Unë jam shtet në Do vete, bëj, lajë, ë, mos më Ti bir janë ja dy autobusa, se është kondukteri i autobus. ti pa llogarisë po në shumë gjëra Jam pastaj. Fatorino, Shtet në vete, fatorino, bëj çka kam kontrollon. qejf, unë kur Ti dua. kontrollon kush Jo, ka ti pagu, je në një kush nuk ka bashkësi, pagu. tu je tu jetu në një vend që është joni. Unë jam shtet në vete. Atëherë në qoftë se je shtet në Nuk vete, kam punë me popullin kot. gjatë gjithë ditës do rrish këtu te fakiri. Do bëj çka kam qejf. Jo, nuk do të rrish Kjo është bashkësi e Kjo është e përbashkët. Kështu që në qoftë se ti do me bë çfarë dush ti, ke me ndajt këtu te fakiri dhe nuk lejohesh atje. Do Do më ta thënë gjatë shohim. ditës te pjesa e pishinës. E shohim. Henry do bësh garden, Ushqime s'marrim. E kena të gjitha. Ka sallama e vë, salcica, sa dush. Kam ushqim pa fund, aty po hidhet ushqim, po, po prishët ushqim, po, po kalbët ushqim, është turp i zotit. Kjo është bëjnë fasting e javë, edhe po s'patën. Unë me fruta ashtu, s'e kam problem. Po kërë. Kompania Billa, në kuadër të ofertës më të madhe të sezonit, ka organizuar një sfidë speciale për ju. Mm. Bam, bam. Atëherë. Hajde jërë teksin që është? Bam, bam, bam. Oh. Jo, bam, bam, billa, bam, bam. Bam, bam, billa, bam, bam. Billa, bam, bam. E what the bam, bam. What the bam, bam. Bam, bam, billa, bam, bam. Bam bam billa bam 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 Ej what the bam bam Ej what the bam bam Koreografia që ka kjo, ë? Një pyetje. Do e keni të gjithë tekstin nga një fletë për tekstin? Ke frikë se ma bene. Nuk të ndihmoj dot më është. Të gjithë së bashku! Pa, më se iku! Jo, jo, ka, ka, ka. Bam bam bila bam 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 bila bam bam Ej what a bam bam Ej what a bam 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 bila bam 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 bila bam bam Ej what a bam bam Ej what a bam bam Për një kryevepër. Një kryevepër. Një kryevepër. Një kryevepër. Po s'ka që ashtu është. S'mëje, s'mëje. Një kryevepër. 22, 4 dhe 1 5 pikë. Ky grupi mori 5 pikë aga. 5 pikë. 5 pikë. Po, mbajni mend. Shumë afruar pak e moza të dëgjojmë çfarë thotë që të mendoni tani më. Bila bam bam, e atë bila bam bam, e atë bila. Se mos na mbaroj. Okej, okej. Po ka gjitet bam bam, oferta e billës vazhdon, parket lëvizjet vallzon, ti s'pe din as qa gjona, hajde këqyr te stoku, është i pastri mo shoku, showroomin e kom pollu, mobiljet si kur kokos, hajde te billa bam bam, ta tjerë pa lidhje i kan, i kom tamburat afrikan, e fundit 23 maj. Nuk është shumë. Vrapo te Ndoshta ngelesh në ajër. Bam, ajo që prisje në çdo anë, oferta që të ndi do një, oferta që të ndi do një, oferta në çdo anë, oferta në çdo anë, vetëm 6 ditë. Zbres, më thuaj. 6 ditë. Vetëm 6 ditë. 6 ditë, vetëm 6 ditë. 6 ditë. Oferta bam. Bam, bam. Oferta bam. Bam, bam. Hopa, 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 hopa. Në gjithë showroomet bam bam, produkt ofert bam bam, pllaka parkete bam bam, hidrosanitare bam bam, s'ka nevoj shumë pare bam, ka nevoj për mobilje bam, s'ka nevoj për hile bam, vetëm 6 ditë, vetëm 6 ditë, vetëm 6 ditë, vetëm 6 ditë, në nga data nga data 18 bam bam deri më 23 maj maj bam, bëje dhe ti bam bam, bëje dhe ti Bam bam, bila ja bën, bam bam, bila, bam bam, ej, what, bila, bam bam, bila, bam bam, bila, bam bam, bila, bam bam, bila, vrapo te bila, boja, bam bam, ajo që prisje vjen në çdo, që oferta që trondit dynja në çdo. Bila bam bam. Për ne po të ma iso, po të shoh sa bukur ma mikrofonin, në rregull. Po të dyja. Po po. Ne patëm ne kishim një numër me Blerinën, po patëm një flirt. Sa me vet. Patëm një flirt edhe e ndryshuam programin. Po në fund më ke e imja bam bam, po çot Vetëm 6 vetëm bam, vetëm 6 ditë bam. Kishim marrë kamarier te klubi ku ishim neve, se ne po me situatë klubi, domethënë se po na me sikur kamarier në ajde pje birë. Ore dak. Se ikëm, a di që hyna unë ke klubi, ishte kjo goca. E ca i jeni. Hyna unë te klubi, tanga e përdorën për tavolinë klubi. Ishte edhe kjo goca. Ore, s'po flas fare me ty, o. Edhe, fillim po. Jo, më jo se gjynof, jo, po. Jo, gjynof. E kup... Unë si grice. Kisha ditë kisha marrë kamarier te klubi jo, se bëna. Ore, ta kisha bën kam, jo, e bukur ishte ta kisha bën kamarier dhe vazhdonte performanca. Po, kjo ishte. Edhe ishte rregull fare. Ishte fiks fare. Ta vazhdonte. E i thëshe djalit, i thëshe djalit do më veç për veti, pe bën tekstin veç vetë. S'bën ashtu Po ta bën Shiko, ti mbahesh që s'kupton gjëra, kështu që mos e vazhdo kot këtë më. Po, po, herës tjetër do, do jesh kamarieri jonë. Kot, kot, po të dolin lot, veç që s'ka ndolin lot. Tra performanca Për 350 euro po më dalin lot. Po, po. Po mi më ca kanë të s'ka. Po qa? Ç'është? Egoja për grupin. Dëshirë. Po qa egoja, asnjëri s'u përfshi. Ne ju lam kastile të dyve që ta klojeni. Jo, jo, le kastile. Ta afroj, ta afroj. Ja afrova, ja afrova. Ta ta afroj. Ta afroj. Vetëm bam bam, vetëm Jo, bam jo, jo, bam, bam. Bam bam Të bam. thash vetëm unë, të thash ajo vetëm 6 ditë. Vetëm 6 ditë, vetëm 6 ditë. Bam bam. Pasani do dëgjoni? Wow. Ministrja e Ekonomisë. Ha. Të shkarkoj të djeg të shkri. Ua, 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 Kuptove? ua, ua. E, nuk mi vetë. Problemi është që problemi është që ka kaluar një ditë, ke ngel akoma. Ke ngel akoma, o Moza, ke ngel akoma. E, se ti s'kupton atë që kuptoj unë, prandaj duhet dëgjosh dhe s'duhet Edhe flasësh. unë e kuptoj atë që kupton ti, po ti s'po kupton që koha jote ka mbaruar. Po them. Ka mbaruar koha jote. Çmimin e tenderit e caktoj Ka unë. mbaruar koha jote. Ka mbaruar. Ka mbaruar koha jote. Ping, ping, ping. Moza ka mbaruar koha jote, ti pa mua nuk bën dot. Cing, ping. Sa gjatë jeti shko matu, o, jam 2 metra e 10. Po, po Cing, nuk ping, ban, cing, ping, nuk, gjithë. nuk vazhdon dot pa mua, ti e di. Ha, të zëvendësoj kur dush të shkri. Ha, Më zëvendësoj. Pa, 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 Më pa, po ke po paketoj, tentuar. paketoj. Ke dy muaj që tenton Po se e bën dot. paketoj, paketoj. Soni, adresën e e e, e billës, të lutem, Ke adresën. dy muaj, ke dy muaj që tenton. Bam, billa, bam, bam, Ke bam. dy muaj që tenton. O Moza, ke dy ça jam unë? Të paketoj. Jam unë po. Gëzuar, Gëzuar për qobën. A mua Gëzuar për shqiptarinë. Edhe produktet autoktone. Gëzuar sa më shumë sukses. Eksperiencë e bukur dhe sa më Gëzuar Sara. Gëzuar. Paper se pitët për qefsh. Do të jem Gëzuar, sukses. Unë kashmirin e kam provu, por unë do të provoj të vloshin. Unë pulsin sepse unë vdes për verë të bardhë. Vazhdo, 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 sigurisht. Si, nuk do ikësh? Je fermer i ri. Kam konkurrent, mos kemi. Jo, më kishim fjalën shqyr se do na sillësh më shumë vera. Hajde, rri. Paktën na sill gjëra që i duam. Më bëhet shumë qefi për gjithë sukseset e tua dhe super cilësinë, shumë bukur, jam shumë e madhe ngjyrë se kam pa me sytë e mi si ke nisur, sa me pasion e ke pas dhe e ke pas gjithmonë Kur me ka ardhur pasion. ti, kur ka ardhur ti, ne sapo kishim Sa kishim përfunduar filluar. kantinën, jo. Ne kemi filluar në 88-ën, jemi më të vjetër në treg. Po ne sapo kishim mbaruar ndërtesën e re, domethënë. Dhe ti ke ardhur në momentin e duhur, që unë doja ta promovoja dhe ka ardhur ke gjetë momentin e duhur. Unë kam qenë te kantina juaj, po Berat. Po? Po, fal. Po, para 5 vitesh? Jo më vonë fal. Bëm atë eksperiencën e sprovave, e degustimit verave. Gëzuar, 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 gëzuar. Gëzuar dhe faleminderit për këtë super darkë. Po sot realisht po mendoj, kur po vija thash, më vati mendjen. Po tash këtë eksperiencë. Një sekond. Edhe thash, Vizion Plusi, kam bërë reklamën e parë pa një, pas 20 vjetësh kthehem prapë, domethënë për një promovim. Edhe prapë mua. Më kujtuar Koincidenca. Bravo Vizion Plus. Një nga emisionet më me që ka qenë Moza, Gjergj Bojaxhiu, domethënë që kanë qenë kemi në qenë emision. Faleminderit juve. Faleminderit. Lofshi bukur. Suksese do do shihemi ashtu. Ishte shumë Pashim, kënaqësi. kënaqësi. Mirupafshim. Halal qoftë për autoktonën shqiptare. Je shumë i mirë për gjithë këto sene. Faleminderit. Mirupafshim. Faleminderit shumë për eksperiencën. Tani bëra lidhje me nuk njoha. Gjithë parë të pash, e, po tani e bëra lidhje. Moza. Më vjen mirë. Faleminderit. Ishin gjitha super. Janë gatuar. Jo, po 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 shkoja ndaj nuk Te them. restorant. Si ta ta provoj. Mirupafshim. Kënaqësi e madhe, faleminderit shumë. Soni, mirupafshim. Gjithë mirë. Faleminderit. Patjetër, patjetër. Mirupafshim, faleminderit. Faleminderit. Totalisht në tavolinë. Mirupafshim. Edhe pa u gri. Faleminderit shumë, mirupafshim. Faleminderit, u kënaqa shumë. Kur dalësh, Je fantastik, patjetër. Okej, unë pranoj që kam humbur, kaq e thjeshtë. Por do kisha preferuar që të fitonte Henri dhe të shkoja ballë për ballë me Bujarin. Për kokë babit. E njëjtë dhe unë. Për kokë të gjithë. Ky dhe ja tha. A unë kisha dashtë me e pa kokë në kokë në televotim, Bujen. Po. E tham popin të ne. E gjeni. Dhe jo se kam ndonjë gjë kundrejt tij, ë? Vetëm se kam diçka kundrejt tij. Po kur nuk nuk, nuk luan, po vjen edhe të vjen pra, fytyrë në pra, fytyrë. Po të them, prandaj po të them. Po të po të them, pra, do kisha preferuar që të fitonte Henri. Du me e pa në televotim. Unë Bujaken du me e pa në televotim, reagimi i publikut cili është. Po, me një personazh kontrovers. Shkoj ja thashë syma. I kam thënë tre herë sot. Ti e meritoje atë sfidën. Po ne donim ta kryenim këtë muhabet, sepse ishim me dhunën akoma e javës që kaloi. Flas për dhunën psikologjike, të dy. Edhe ky, kur ne po ndroheshim, më tha, i tha atij, Bujar, ja lem Blerinës dhe shkojmë kokë në kokë unë dhe ti? Më tha Enri, po. Okej? Jo, valla, jo, për bë... Ka frikë, po, ka frikë, ka shumë. Okej, tha ky. Ka thonë vetë. E, edhe ju ktheva këtij dhe i thash, vetëm për këtë që ke thënë, për mu ke fitu. Zhaku mi shkuli faqes. E, po është. E po gjithë kjo dashnia madhe në plazë. Mas prajmit. O ban luft, o ban paqe. Tjetër gjë. Tjetër gjë. Apo kthjellohet thua? Ja. Mm -hmm. Kërkon thjesht një aleat fort. Mm -hmm. Që s'bësh? Po mendoj. Mos kujto që Jam person që harroj kollaj. Një, këtë e kam. Siç nuk mbaj mëri, por di dhe nuk të harroj. Kur gjërat janë serioze. Kur e shoh që e bën me tendencë vazhdueshme. Se mund të jetë një episod. Po jo 2, 3, 4, 5. Kjo, kjo. Se aty pastaj unë bëj dhe rreth, bëj dhe nivelin tat. Tat, në kuptimin figurativ. E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Mund të më japësh, të më puthësh, të më përqafosh nga mëngjesi në darkë. Po unë e di ku e ke qëllimin. Mm -hmm. Se për për atë. Jo, më. Jo, më jo, këtë s'e kam mendu kurrë për ty. Edhe lidhur me disa këtu më rëndë që E, po s'duhet Në tjetër, nuk po tjetër në krah kush është? Unë. Në tjetër në krah Ka qenë Vanessa, është Indri. Jo, s'është Indri kjo. Kjo është mes baklava. A s'është më, ka ikë. Ku di unë kush është, mos është Klevisa, është Klevisa të njëjta. Jam bosh. Disa, disa, disa krahina e bëjnë kështu. Kurse... Jo, jo, te dhoma, kë dhomë ku je? Po është e pjek më. Kë dhomë ke? Është e Klaudia. Do vite në atër. Ka dy krevate bosh atje. E ngjo? Dhoma, te dhoma jonë nuk vjen njeri se kemi shumë punë intime. Faleminderit shumë, ti më shef gjithë ditën, nuk s'di kanë më sytë për teje. Nuk besoj, nuk besoj. Unë si fol. Sara, ke ndërmend bësh muhabet si? Ri aty ku je, zgjodhe, erdhe, e pe, thash ri dhe jo, ike ke çunat. Tashi çunat e mi nuk t'i jap ty. Ma çunat e tu. Mba çunat e tu që zgjodhe vetë natën e parë. Po, shumë mirë. Edhe unë jam dakord, votoj për këtë. Fatin tim nuk ja jap më njeriu tjetër. Votoj. Ja dhash një herë. Ja dhash një herë fatin, nuk jap më. Moza, Moza, është larg se ka anën në mes. Kush? Faleminderit shumë, kështu ishin dhe ato, larg me ana në mes, po nuk dua më. Unë votoj këtë këtë që thotë Moza. Votoj Moza. Si gjithmonë. Edhe në ati mendimi. Si gjithmonë, nga fillimi deri në fund. Edhe ati mendimi dhe ne. Edhe në ati mendimi. Me votim do rrish atje. Pa merak, po vi për qejf Anes, po vi për të marrë njeri. As nuk e kam jo, vendosur po syrin fare, po pra, du të marr njeri. Po du të marr njeri, kam këtej nga dhoma tjetër, pa merak, mos e vrit mendjen. Kë ke nga dhoma tjetër për ta marrë? Po ja ata që mendojnë që kam interes ndaj tyre. Rri me qejfin tat, se ne kemi qejfin. Lutem. Mos na e prish tash. S'ta prish fare. Kemi kriju relacione. Leje. Rregull. Qetësi. Le. Nuk po, nuk po, nuk po dukesh. Në çfarë lloj aspekti, për çfarë? Po, po më dëgjo. Jo, jo, okej, kam drejt për pyetje, po nejse. Që ti nuk po dukesh mirë, në moment që të më ngacmon motrën, që të më bë se lëvizje. Nuk, shiko. Nuk se më dëgjo, më dëgjo pak edhe të flas edhe pastaj më thuj. Ë ti do ta shohësh vetë situatën, si ta marrësh kontrollin të thash, unë thash me vërtet që lëviz, bëj çka ke, po jo më bësh negative. Unë nuk bëhem negative, Më dëgjo, pa më Më një gjë dhe që më me meje në kokë. Dhe e treta, kujdes nga një se do fitoj. Unë mendoj që duhet dalim ta flasim me vend që s'ka lënë njeri këtë e para. Se s'du që të ngjohet nga askush, po, po unë gjuhë në prime. Edhe në prime i njëjti mendim që do t'jap dhe tani, po nejse. E katërta. është e henë në përdorim. E katërta, edhe në përdorim. Pjesa kjo lëvizje e pjatave që po i bën po që po ndihmon ty. Mos pëlqen. Dëgjo veten dhe kontrolloj veten në mënyrë se si flet kjo drejtuar të tjerëve dhe mund njerëzit që janë pak më të mëdhenj se ty. Ka të has Të dim këtu plot raste që kanë pasur njerëz që e kanë pas qejf një person dhe s'e ka thënë njeri. Po të lutem më shpjego dua detajet për këtë. Po unë ta di këtë rast. Dua detajet. Bie fjala në përgjithësi jo, jo. kështu. Ore qit detaj. Po ti a je transparent, nxirr emra, duam emra dhe mbiemra. Jo fare. Thuaj se jam shumë kurioz. Ilir për shembull e di që kanë qejf disa njerëz tu, siç thash për Zhakun edhe për Kostan, ai ka thënë jo. S'është e vërtet. Ato i i, i shkrihen. Jo, se nuk, nuk është qejf ai, ai është... Ua, s'është qejf. Admirim, thotë. Ore, Zhaku vdes për Ilirin. Ajo është varje mbas njerëzve që, që ato mendojnë se... Po jo, vlla, se nuk jo, gënjejnë jo, sytë o burrë dhe unë, sa fut kot tani, nuk gënjejnë sytë. Mënyra se si e shikon Zhaku Nuk gënjejnë sytë o vlla. Po jo, është si shikoj unë akulloren Sammontana. Atë me biskot. Ose, ose le të dy gotën e verës, për shembull. Atë me biskot. E kupton, është njësoj. Nuk e besoj. Sytë nuk gënjejnë, shih sytë vlla. Nuk e besoj. Më beso. Për mos me thënë 3-4 herë më tjerë. Nuk po flas për tjerë, po flas për këtë që nuk e kam problem t'i them. Por, po thoja që... Ti ke parë shkëndi në, në sytë e njerëzve? Kam parë të shkëndija me fundri. Po ti, po ti ku je, ku jeton? Apo je shumë lart, ti nuk i shef te jo, sytë? I kam parë të shkëndija, por... Unë këtë personin në fjalë e kam bërë skip dhe jo shkëndi që nuk i shoh, po nuk e shoh fare. Nuk po, kupton. Unë kam parë shkëndija dhe jam munduar që t'i, që t'i shuaj shkëndijat herë pas here. Pse? Do të ruash Ilirin? Ilirin dhe jo vetëm. Po kthejmë, lere, lere Ilirin. Se persona që analizojnë të tjerët, për thashetheme, për thurje planesh, për manipulime, e shumë gjëra të tjera, janë ata që i bëjnë vetë parë. I kanë bërë sonte, mas prime, edhe i kanë bërë gjithë ditëve të tjera. Dhe janë shumë afër meje. As më panë që isha aty. Tre veta. Dhe nuk është as pak gjë e hijshme. Krijosh kontent lëkurën e tjetrit. Me budalliqe. Kaq di të them.